Kryetari i kuvendit, Kadri Veseli, pas mbledhjes e kryesis, deklaroi se me vendim unanim, projekt ligji për FSK-n është dërguar në qeveri. Si pas ti, ky projekt ligj duhet sa më parë të dalë para deputetve për votim. Në një atmosferë shumë të mirë, ne kemi proceduar projekt ligjin për forcën, për transformimin e forcës sigurisë Kosovës në një forcë ushtarake në qeverinë e Republikës Kosovës dhe presim që sa më shpejt procedojmë, na u kthehet ajo në kuvend në mënyrën që të përfundojmë diçka që na ka mbetur gjatë ende e pakryer si politikë. Çdo hap cilin e kemi ndërmarrë këto 18 vite është kontinuitet i partneritetit të fuqishëm me bashkësinë ndërkombëtare. Shefi grupit parlamentar të LDK-s, Ismet Beqiri, tha se do të votojnë projekt ligjin për transformimin e FSK-s në ushtri. Që të gjithë e dim, dëshira jonë ka qenë që këtë bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese, por nëse në gjë e tillë nuk është e mundur, ne duke besu që këtë rast presidenti i ka sqaru dhe këto i bënë kontakt dhe në bashkëpunim me partneret strategjik, sigurisht që Lidhja Demokratike e Kosovës, ne si deputet dhe besoj së mund gjeni deputet i cili flasë. I shumicës këtë rast e kem qarë që aktualisht lista sërbe nuk e përkra, por të tjerët nuk gjeni një deputet i cili nuk përkra formimin e ushtrisë së Kosovës. Transformimin e FSK-s në ushtri e përkrahin edhe tri partit opozitare, Vetëvendosje, AAK dhe Nisma për Kosovën. Sot u sol në kryesi projekt ligji për FSK-n, i cili u dërgua në qeveri për mendim, dhe ju e dini që afati që qeveria t'jap mendim është një muajsh, shumë si sa shpejt ata do të na kthejnë mendimin për ta proceduar më tutje në kuvend. Në parim ne jemi për themelimin e ushtrisë, edhe për këto ndryshime, po të shohim më tutje. Ne si aleancë mund t'ju them lirisht që ne jemi për ushtrit Kosovës dhe për ne është më rëndësi për mbajtja dhe fuqia apo ndryshimi misionit komplet të forcave të sigurisë të Kosovës, që t'jenë në mbrojtje territorit dhe sovranitetit vendit. Edhe ne si parti opozitari dha mbështetje ligjit për ndryshimin e misionit të forcave të sigurisë Kosovës. Presidenti Hashim Thaçi ja dorëzoi dje kryeparlamentarit Veseli projekt ligjin për transformimin e misionit të forcës së sigurisë Kosovës, përmes të cilit FSK-ja do të merë kompetencat e ushtrisë.